përsëri së bashku, si që thash më herët, do ndalemi të flasim për sfidën shumë të rëndësishme nga të cilët të gjithë do t'i kenë sytë dhe vëmendjen. Mbrëmjen e sotme të gjithë do jenë duke ndjekur kombëtaren nëse do t'ia dalë të kualifikohet apo jo. Çka është e sigurt që të gjithë sytë do t'jenë në Air Albania dhe askund tjetër. Un kam në një lidhje direkte Enrico Gabajn, i cili është në ambientet e brendshme të stadiumit, dhe Sara Demushin, e cila është në ambientin ku do të qëndrojnë të gjithë tifozët që nuk do të kenë një bilet. Ju përshëndes të dyve, fillimisht do mlejoni të përshëndes edhe të ftuarit të studio dhe pastaj do të shkoj tek Enrico e më pas tek Sara. Florian Riza, faleminderit që jemi me mua, zoti Eduard Prodani, faleminderit të dyve së bashku. Do përpiqemi të bëjmë një bisedë për të kuptuar çfarë presim sot, por fillimisht do mlejoni të përfundojmë me kolegët. Enrico, e di që ke mundur të sigurosh vetëm pak minuta aty brenda për shkak të rregullore së UEFA-s, kështu që po të jap të gjithë kohën në dispozicion që të më tregosh çfarë është duke ndodhur në stadium pak orë përpara sfidës. Ju përshëndes dhe unë, fakt jemi aktualisht në ambientet e brendshme të stadiumit Air Albania, por shpresoj dhe të jemi fatësielës në këtë përballje që e cilësuat shumë sakt, një ndeshje që cilësohet decizive. Natyrisht, trajneri Silvinho e ka cilësuar të rëndësishme, por jo në aspektin e një ndeshje vendimtare nga e cila varet gjithçka në këtë rrugëtim të kuqezimeve. Sigurisht jemi ende shumë orë herët për të folur për atë atmosferë e cila pritet të ndryshojë absolutisht 100% në shkallët e stadiumit Air Albania, ndërsa në momentet që ne flasim, siç jeni duke e ndjekur, marrin fund ato përgatitje me dy skuadrat që sigurisht i kanë mbyllur stërvitjet ditën e djeshme, edhe kanë zhvilluar dhe konferencat zyrtare për shtyp, ndërkohë puna vjen në stadiumin Air Albania që duhet vlerësuar. Unë sigurisht mendimin e operatorit do t'ju ofroj dhe një pamje të fushës, por për më tepër e nisim fillimisht nga ajo çka po ndodh. Siç jeni duke e ndjekur, fusha është në kushte perfekte, do ta quaja në kushte optimale, jeni duke ndjekur përmes pamjeve, pasi siç e dim të gjithë, ka pasur shpesh kritika, ka pasur shpesh, mund të themi pak kënaqësi në një farë mënyre për terrenin e stadiumit Air Albania, por mendoj se në këtë ndeshje që pritet me shumë interes, në një ndeshje kaq të rëndësishme, sa kjo ndaj çekis, gjithçka duket se është në perfeksion. Fusha është një detaj, unë natyrisht do t'i marr dal nga dal të gjitha detajet dhe me lejen tuaj për të kaluar në një episod që është, mendoj se është më i bukur nëse flasim për momentet që ne jemi duke raportuar. Dua të afrohem dal nga dal tek ndenset e stadiumit Air Albania, aty ku janë vendosur qeleshet me një me shqiponjën e bukur dy krenore, siç mund të ta ndiqni edhe përmes kamerave, janë këto qeleshe të vendosur nga Supersport Digital në afro 22.000 të tilla, në afro 22.000 ndenjse, pra të cilat janë në stadiumin Air Albania. Të gjitha këto si një dhuratë për tifozët, por për më tepër për të shtuar edhe atë atmosferë që natyrisht pritet elektrizuese në Air Albania. Jeni duke ndjekur, është një qeleshe natyrisht një simbol folklorit shqiptar, e përgatitur pra siç e përmendëm nga Supersport dhe Digital, ndodhet në të gjitha ndeset në stadiumi, ka nga një qeleshe dhe të gjithë tifozët do kenë mundësinë ta vendosin në momentin që do të shohin ndeshjen apo jo. Do ketë pak lidhje me koreografinë, kam përshtypjen. Patjetër, ajo do të ajo do tjetë edhe me bukur, nëse ju sot jeni në stadium, si dorera, sigurisht do të shioni dhe do të keni tuajën këtë qeleshe që, po të shini me kujdes, është vendosur në të gjitha ndeset. Ne aktualisht jemi në tribunën VIP, por po të shohim aktualisht dhe operatorin ndihmon me pamje që është e vendosur kudo? Në të gjitha shkallët e stadiumit. Mëtej, kudo, pra, do të ketë dhe një koreografi, natyrisht nga tifozët, nëse dua edhe mendimin e operatorit të ku është vendosur dhe një prej banderolave, natyrisht e tifozëve kuqezi, dhe nuk do t'jete vetmja, gjatë orve në vijim do të ketë dhe vendosje e banderorave të tjera, e zbulojmë pra që në këto qaste se qëfar ledzon të i fosat kuqezi, ushtarët e kombit, naturisht është një pri parullave që do t'a shëqërojnë nga banderolave, pra aty ku janë vendosur edhe boksët nga ku do të vijë fonia, nëse mund të themi kështu. Ka një detaj vërtet interesant që po ta ndiqni, janë vendosur dhe shtyllat pasportave aty ku për efekte sigurie. Ndaj unë këtu në fakt dua të bëj dhe një thirrje me lejen tuaj që të tregojnë gjithë tifozët të kujdesshëm. Sot jemi në një provë vërtet të rëndësishme. Madje ndaj janë vendosur dhe dy shtyllat me një rjet. Madje këto janë bërë në orët e fundit sepse ditën e djeshme kur ne kemi ndjekur dhe stërvitjen zyrtare të kombëtares nuk ishin të pranishme, por kanë qenë në ndeshjen me Polonin. Janë të vendosura si një, mund të themi si një mjet i marrë, si një masë e marrë nga ana e organizatorëve të këtij eventi në mënyrë që të shmangim ato kontakte direkte, nëse mund të themi, hedhjen e sendeve në fushë dhe natyrisht të mos kemi probleme. Aktualisht vjen puna në stadiumin Enrico, e Enrico, pas te e shoh vetëm disa ndense, pas te e shoh vetëm disa ndense që nuk kanë plisa. Logjikisht mendoj aty do të jetë vendi i tifozëve të çekis.
Pa tjetër. Okay. Pa tjetër. Duhet dhe të shtojmë informacioni më tej se tifozët e çekisë nuk do të jenë me të njëjtin numër siç e përmban rregulloria, natyrisht me kërkesë të tyre sepse ishte lënë një përqindje e biletave e ndenjësve në stadiumin Air Albania për tifozërin çeke, por me kërkesë të këtyre të fundit, me kërkesë dhe të Federatës së Çekisë, duke parë interesin por më tepër numrin e tifozëve që do të jetë i pranishëm në mbrëmjen e sotme në stadium, kanë kërkuar një reduktim të këtyre biletave në mënyrë që të kthehen qytetarëve tifozëve Qezi, të cilët janë nga gjithë diaspora dhe do të jenë në stadium. Ndaj, nëse në flasim në shifra deri diku rreth 1500 deri në 1800 bileta që kanë qenë në dispozicion të çekis, diku tek 1100, nëse nuk jam i gabuar me shifrat, janë kthyer dhe janë shitur sërish. Pra mund kemi një numër të ulët të tifozëve çek, ashtu si dhe ndaj polonist. Në të njëjtën tribunë që ju përmendi, në fakt pranë portës, është aty kanë qenë edhe tifozët polak në ndeshjen e fundit, por aq të pak në numër, por aq edhe problematik, pavarësisht numrit të ulët të tyre. Kështu që bëjmë mirë të sillemi mirë sot, që të mos marrim edhe ne ndëshkime se do na duhen ato ndeshjet e radhës të kemi tifozët në stadion për shkak se pritshmëritë kemi më të mëdha, ndoshta mendoj se që kanë të tjerët. Enrico, të lutem, përpara se të largohemi, do ma heqësh një kureshtje të vësh një plis në kokë dhe të falenderoj? Patjetër sigurisht do ta marrim një plis apo një qeleshe, është në fakt është shumë e bukur, nuk e di nëse dikush më sheh edhe mund ta kisha marrë një të tillë si Dorela, por po do shkosh, kam përshtypjen sot në darkë Enrico në stadium për të parë sfidën, do kesh mundësinë të vësh edhe qeleshen tënde. Sigurisht do të jem. Sigurisht, nëse thash, nëse nuk megjithëse janë ende zyrtar të federatës, janë të UEFA-s, kështu që aktualisht mund ta mbajmë për të treguar këtë simbol shumë të bukur, natyrisht me atë shqiponjë të mrekullueshme me dy krenare, por patjetër do më duhet ta rikthej në mënyrë se. Po, e kuptoj, për të. Jo, edhe po mos jemi drejt për drejt do ta kthesh. Por gjithsesi kjo nuk më heq dëshirën që un të doja ta merja. Pra dëshira qëndron, por mundësia është diçka tjetër. Por fitoria apo një rezultat tjetër pozitiv do të ishte një dhuratë shumë e bukur. Tani e fundit, se do të falenderoj se e di që edhe pak minuta ke mundësi të qëndrosh në ambientet e brendshme për shkak edhe të UEFA-s edhe kontrolleve që janë duke u bërë. Policia e ka rrethuar stadiumin, nuk lejohet të afrohet askush në ato zona të brendshme dhe më trego pak edhe detajet e orës kur do të mbërrin ekipet edhe mënyrën se si do t'i afrohen stadiumit e Air Albania. Ku janë duke qëndruar ekipet fillimisht? Sigurisht, pra, të dyja skuadrat, kujtojmë se Çekia që prej ditës së djeshme, natyrisht kuqezin me grumbullimin e ditë pas dite që me ardhjen dhe më saktë që me deklaratën e dhënë nga trajneri Silvinho të parën ku u bë dhe publike lista e lojtarëve, natyrisht kanë ardhur hap pas hapi dhe janë bërë grumbulluar bashkë të gjithë lojtarët, siç ne kemi ndjekur përgjatë këtyre ditëve me konferencat për shtyp deri ajo e cila ishte zyrtarja ditën e djeshme dhe ka qenë skuadra çeke ajo që natyrisht kanë bërritur e fundit, është vendosur në njërin prej ambienteve akomoduese në kryeqytet së bashku me Kuqezin, natyrisht në një distancë nga njëri tjetri. Unë madje tentova në fakt të shkoj në njërin prej ambienteve akomoduese, edhe pse ne bashkë kemi qenë në një transmetim ku luaj një tjetër ndeshje evropiane si James Partizani dhe Astanës, ku nuk na lejua për asnjë çast të hyni në ambientet e brendshme, si një rregullore e UEFA-s, madje në momentet që afroheshe kishte jo vetëm security apo efektiv policie në hyrje të kryer ambienteve dhe bizneseve akomoduese, por edhe zyrtar të UEFA-s, zyrtar të federatave, të cilat nuk të lejonin të hyje, madje edhe në kërkesat që u janë bërë stafit nuk lejohet asnjë çast të filmohet asnjë prej lojtarëve, qoftë edhe një sekuencë vetëm me një foto, për shkak të gjithë rregullores dhe sigurisë që është kërkuar. Natyrisht në orët në vijim dyert do të hapen në rreth 17 për tifozët, por edhe skuadrat të rreth 18 të paktën sipas komunikimeve do të jenë në stadium, do të ketë një mbledhje me dhe siç bëhet zakonisht mes grupit trajnues me Silvinho, Zabaleta dhe të gjithë stafi i kombëtares në mënyrë për të ndarë ato detyrat dhe natyrisht më pas me një orë përpara të publikohen formacionet si në anën e kuqezimve dhe në anën e çekëve dhe shpresojmë që gjithçka të jetë gati. Ju tashmë e dini që dy mungesa do na bëjnë vërtet punë në ndeshjen e sotme, fatkeqësisht Brojën dhe Ismailin, më tepër ky i fundit, sepse ka qenë vendimtar në ndeshjet e mbarshme, ka qenë titullar, ndërkohë që me mungesë e qartë, Brojën, apo po. Se do flas në vijim me të ftuarit për formacionin edhe detajet e tjera. Të falenderoj shumë për gjithë atmosferën që përcolle, edhe që patë mundësi të na tregoje disa detaje vetëm pak orë përpara sfidës. Faleminderit shumë Enrico. Mirë, shkoj pak tek Sara tani, Sara Demushi, e cila ndodhet e vendosur në qendër të sheshit Skënderbej, apo jo, dhe atje do jetë mundësia për të gjithë tifozët që nuk e kanë një bilet të ndjekin sfidën, apo jo, Sara?
Të përshëndes, Sidorella, pikërisht ata sportdashës të cilët ditën e sotme nuk kanë arritur të sigurojnë një bilet në stadiumin Air Albania për të parë nga afër edhe ndeshjen përballjen Shqipëri-Çekin orën 20:45, do kenë mundësi ta ndjekin edhe nga sheshi Skënderbej, ku pas kravë të mi, siç edhe mund ta shikoni, është vendosur edhe një LED wall i cili do të transmetoj po ashtu ndeshjen. Ndërkohë nga ana tjetër, në fakt sa i përket zonës në cilën unë jam vendosur, bëhet me dije se një pjesë prej kësaj zone do tjetë gjithashtu edhe me pages, më konkretisht bëhet fjalë për stendat të cilat janë vendosur në qëndur të krye qytetit, të cilat në varsit të tavolinave varion nga 15 deri në 20.000 lek të vjetra. Ndërsa sa i përket podiumi që jeni duke ndjekur në këto momente, bëhet me dije se një tavolin kap kostën e 100.000 lek të vjetrave dhe ka kapacitetin prej 8 personave. Ndërsa pjesa në cilën ne aktualisht jemi vendosur është pa pages për gjithë ata sportdashës të cilët do ta ndjekin pikërisht edhe ndeshjen e sotme nga sheshi Skënderbej. Referuar gjithnjë masave të policisë të cilat kanë ndërmarrë në kuadër të këtij aktiviteti sportiv, duke nisur që prej orës 15, rrugët të cilat të lidhin me stadiumin Air Albania do të jenë të bllokuara, do të theksoja disa prej tyre, më konkretisht bulevardi Dëshmorët e Kombit, rruga Papa John Pali 2, rruga Dervish Hima, rruga Asim Zeneli, rruga Themistokli Gërmenji, rruga Ismail Qemali, rruga Mustafa Matohiti, rruga Julvari Boba, rruga Avdyl Frashëri janë rrugët e cilat duke nisur që prej orës 15 do të blokohen në mënyrë që të bëhet i mundur edhe lijimi i lirshëm sa i përket edhe sportdashësve, të cilat duke nisur që prej orës 17 portat hyrëse të stadiumit do të jenë të hapura në mënyrë që të bëhet edhe vendosja atyre në ambientet e pikërisht të stadiumit Air Albania ku do të mbahet edhe përballja e sotme. Ndërkohë nga ana tjetër ajo çfarë vlen të theksohet është se për të shmangur gjithashtu edhe incidentet mes tifozërive, sa i përket të tifozëve çek do të futen nga ana e stadiumit e cila të lidh me sheshin Nën Tereza në mënyrë që të mos ketë incidente dhe do të ketë forca të shumta policie të cilët do të sigurojnë po ashtu zonën, por ashtu edhe në zonat e tjera të portave hyrëse të stadiumit Air Albania. Sa i përket numrit të efektivëve të cilët janë angazhuar për Sa i përket numrit të efektivëve të cilët janë angazhuar për mbarvajtjen e kësaj ndeshje, bëhet me dije se janë rreth 2000 efektiv policie, teksa unë do doja të shpjegoja dhe disa rregullat e tjera, do doja të tentoja të kisha edhe një komunikim të qytetarëve për të pyetur më shumë se ku kanë vendosur që ta ndjekin mbrëmjen e sotme edhe ndeshjen. Shikojmë që ende sapo ka filluar në fakt edhe atmosfera të ndjehet sa i përket përshëndetjen nga cili qytet keni ardhur për të ndjekur ndeshjen. Doni? Nga cili qytet vini? Ndjekur ndeshjen. Nga Strugat, imagjinoj. Keni arritur të siguroni një bilet? Po. Sa ka qenë kostoja, nëse mund na thoni? Nuk e di se ma kanë dhuruar shokët. Si mendon, cili do të jetë rezultati mbrëmjen e sotme? 2-0 për Shqipërinë. Do të jenë golashënuesi? E di që njëri do të jetë Asani, e dyti nuk e di. Do jetë surprizë. Po do të jetë surprizë. Dhe kë keni ardhur me familjarët, me miq? Me shokët. Ju faleminderit. Edhe juve faleminderit shumë. Kisha edhe komunikimet e tjera në fakt të qytetarëve të cilët një pjesë e tyre edhe pse kanë siguruar në fakt një bilet në stadiumin Air Albania ndodhen pranë ambienteve të sheshit Skënderbej, ku ndërkohë përshëndetje më falë që të ndërpresje duke bërë një foto, të lutem një pronësim të shkurtë rezultati sonte. Sa mendoni se do të jetë rezultati mbrëmjes sonte? Do të jenë golashënuesi? Së di. Nga cili qytet keni ardhur? Kemi arritur të marrim dhe një komunikim të shkurtër, do doja të ofroja dhe pamje të drejtë për drejta në fakt të qytetarëve, të cilët teksa edhe kalojnë kureshtja bën që të shikojnë se çfarë po ndodh apo nga ana tjetër të sigurojnë ndoshta edhe një vend në ambientet të cilat ka një kosto. Të lutem, Sara, do doja të theksoja edhe një herë për gjithë, po. Të lutem, Sara, më thuaj edhe se çfarë do theksoje, diçka të fundit dhe pastaj do i thosh operatorit na mbaj pak me pamjet live nga sheshi Skënderbej, edhe gjatë kohës që do vijë bisedën me të ftuarit në studio. Po më thuaj edhe fjalën e fundit. Atëherë në kuadër të planit të masave punonjësit e policisë së shtetit do të ushtrojnë kontrole të imësishme ndaj tifozëve para futjes në stadium me qëllim parandalimin e futjes në stadium të banderolave me përmbajtje raciste, flakadanëve, lëndëve pirotehnike, të fishek zjarrëve, monedhave, çadrave apo edhe produkteve dhe sendeve të tjera të cilat në fakt do ishin penalizuese për ekipin tonë. Faleminderit Sara, edhe të lutem me pamjet nëse mund të na ndihmosh pak edhe me operatorin për pak minuta ti kemi. Ajo që po më bën të përshtypje, do më lejosh pak
Prodani, sepse dua ta pyes pak Florin. Gjatkohës që po shihnim pamjet në sheshin Skënderbej, në fakt kishim vendosur atë ekranin e madh që ndodhte zakonisht nëpër arenat që vendoseshin qytete ndryshme në Elbasan, Shkodër, për të parë golat ose momentet më emocionuese, më të bukura në shumicën e atyre golave që po jepeshin, ti ke qenë koment të atyre ndeshjeve. Edhe doja të pyesja kush ka qenë goli që të ka emocionuar më shumë nga ata? Besoj që ka qenë goli i parë që kemi shënuar në ndeshjen e fundit të grupit që u kualifikua Shqipëria në 2016, pra ndeshja e fundit në Armeni, ndaj Armenis, goli i parë i shënuar nga Gjimshiti në mos gaboj, që rezultati përfundoi 3-0. Ndeshja që na kualifikoi, po thua. Ajo që na kualifikoi. Gjimshiti ka qenë, Gjimshiti ka qenë i pari, po. Pra shumë emocione vinë në këtë drejtim. Janë shumë kujtime që më refleksuar memoria plotësisht, qoftë me Qeleshën, sepse Qeleshët në fakt, për shkak se drejtori i atëshëm i Digitalbit Alban Jau, ishte një ide e tij që pra ata 4000 tifozët në Kopenhagen, pjesa në krahun e djathtë të portës, pra mbi portën e kundështarit, ishte e gjitha rezervuar për tifozët shqiptar dhe secila prej ulseve kishte nga një plis apo qeleshe. Pra që në atë kohë, dhe ne kemi qenë edhe në për të komentuar ndeshjen, por kemi transportuar edhe qeleshet. Më kujtohet shumë mirë që si ka qenë. Dhe besoj që kjo një ide origjinale do të shërbej edhe sot për ta futur në atmosferën tipike shqiptare stadiumin e Albanisë. Po shihem me vendin Prodani teksa Enrico po raportonte dhe po tregonte qeleshet ishte duke buzëqeshur. Ide interesante, është atë janë të gjithë. Duket sikur janë të gjithë bashk. Patjetër. Shikoj futbolli, un e kam shprehur futbolli në Shqipëri ka karakter të veçantë, është i vetmi vend ku shqiptarët shprehen lirshëm, ndryshe nga politika, ndryshe nga shumë sektorë të tjerë, ku shprehen lirshëm atë dëshirën e tyre, idenë e tyre për ç'një. Këtë funksion kombëtare e ka luajtur gjithë tërë kohës, jo vetëm tani. Kështu që dhe një ilustrim i tillë është për të lavdur. Ka ndodhur edhe më parë siç e tha Flori, përshëndetje, domethënë falënderim edhe përshëndetje atyre që organizojnë. Në fakt sponsorët janë pjesë shumë e rëndësishme e spektaklit kombëtares. Uroj që ose shumë mirë që jemi edhe kthyer kësaj tradite sepse ca kohë u la apo jo. Sa kohë la, po mbi gjitha, për para plisave unë kujtoj që ka pasur edhe fanela, që shpërndaheshin, pra jo çdo tifoz mund të kishte mundësin të kishte një fanel të kombëtares, por kishte një bluzë kuqezi. Pra është ideja sa ndihmon për t'i bërë të gjithë të ndihen bashkë edhe të mos ketë, po themi, diferenca as në stadium me fanelat, me emrat e futbollistëve, po t'jen të gjithë të veshur kuqezi. E pyeta Florin, ma leo të pyes edhe ty Prodani, cila ka qenë ndeshja që t'ka emocionuar më shumë? Ndeshja që më ka emocionuar më shumë nga pikpamja sportive. Mund të jetë edhe përpara europianit, ëh, nuk e po Florin e pyeta nga që ka qenë në koment dhe po jepeshin ato gola. Ka disa ndeshje, un personalisht gjatkohës që kam qenë në federatë, ndeshja që më ka emocionuar shumë ka qenë një ndeshje me të ndjerin Kuzhin Mosgaboj, të cilën e kemi fituar 2-0, ka qenë një ndeshje 1-0 me Bielorusin, ka qenë një ndeshje e shkëlqyer, kemi luajt shumë mirë. Ato lojtarë tashmë kanë ikur, janë harruar, nuk janë më në fokus, por kjo ka qenë një ndeshje e zakonshme sepse atëherë nuk kishim mangësi të mëdha në skuadër, mangësi të mëdha lojtarësh dhe ajo ishte një ndeshje e shkëlqyer, një rezultat i jashtëzakonshëm, ishte një shpresë jam ata për të ardhmen. Tash ka shumë ndeshje që kombëtarja ka dhënë sinjale shumë pozitive, ka luajtur shumë mirë. Sepse po thuash fitoja atëherë, okay, ishte shumë e rëndësishme, por tani është ishte rasti veçantë me Bielorusinë, kemi fituar 2-0, ka qenë një ndeshje e zakonshme. Nëse mos e ngatroi Flora apo se mban mend asaj ndeshje. Memorat e tua nuk i mbaj më. Emocionat e tua. Jo, ato ishte kur të kam emocionuar. Janë emocionet mia, ato janë. Patjetër që është emocionuar Flori, po. Ajo ishte një si për shkakun askush nuk e haron fitoren 2-0 të Belgjikës në vitin 80. Do ta pyes pak Florin, Flor, si është ti jesh 5 minuta në stadium për para ndeshjes zyrtare në Europian. Shqipëri-Zvicër në Mosgaboj, apo Zvicër-Shqipëri ka që ndiqka e tjetë? Zvicër-Shqipëri në lens të Francës. Qëfar emocioni ishte? Në emocioni ishte se vinde dhe nga një lodhje, në stërë lodhje, kujtoj që një natë për para ishim dhe në orën 2 të mëgjesit në transmitime dhe digitalbit, dhe pasaj në orën 4 bashkë me Ylli Agën unisëm për në Lens, pra ndalimi i fundit ishte Brukseli dhe nga Brukseli shkojmë Lens me makinë. Ka qenë ndeshja në orën 3 në Mosgaboj, nga Troj, o ka qenë drejt, po, në orën 3. Dhe i gjithë kjo udhtim u shty për shkak të një vonese të avionit nga Vjena për në Bruksel. Dhe pas marrjes së makinës me qira, arritëm në stadium në orën 3 pa një çerek. Pra 15 minuta përpara
se fillonte ndeshja dhe atmosfera ishte e tillë që kur edhe për faktin se pjesa tjetër e tifozërisë ishte me bluzat kuqe, pjesa zvicerane, po ne në momentin që hym na u krijuar përshtypja që këta janë gjithë shqiptarë, janë të gjithë uniformat e kuqe dhe ylli Aga pastaj bëri atë zakonin e tij, adetin. Ne ata thonë këtu deja Divion, adetin, adetin e tij që ylli Aga që qan para çdo ndeshje. Hapi rubinetin e lotëve të tij dhe nuk pushoi pastaj për një kohë gjatë. U emocionua ylli kam përshtypjen. Edhe çuditërisht emocioni ishte aq i fortë tek ylli sa edhe shprehja doli në anglisht, We did it. Ah, ok, kështu ka filluar. Kjo ishte, kështu ka filluar, fjala parë e... Jo, nuk ishte në komenta, ishte... Po, jo, pra, po, ideja, komenti i parë që bërë ylli në atë sfirë ishte, we did it. Pra, ai qau, dhe pastaj tha, we did it. Dhe ishte, faktikisht, kjo është era e parë që një ekip shqiptar merr pjesë në kompeticion kaq madhor, po lemë për të gjitha sportet, po veçanërisht në futboll, dhe mendoj që çdo gjë ishte justifikuar pra qoftë. Është vështirë të jesh bashkë komentues në ndeshje të këtij niveli ku e di që po të dëgjojnë gjithë çdo shqiptar i madh dhe i vogël. Patjetër, se hyn në nivelin e mbi 5-6 milion njerëzve që të ndjekin. Po të ndjekin, po të shohin dhe detyrimisht që përveç emocionit se ka raste që ti shpërthen në raport me ndeshjen, jo në raport me komentin. Dhe duhet të jesh dhe i matur dhe i përmbajtur, po megjithatë pjesa e mështirë, ka ndodhur ndonjëherë për ndonjë futbollist, mos ta thuaj emra, të shkruhet sot Flor, thuaj ndonjë fjalë mirë për mua. E, absolutisht jo, po di që te ky goli me Armeninë Shqipëri për në Elbasan, pastaj aty kur u bëm 2-1 nga dezavantazhi 1-0, kur u kthye ndeshja. Shkelzen Gashi, në mos gaboj, po, ka shënuar. Po ai goli i dytë që Shkelzen Gashi ka qenë po. Në kramën e djathtë ekranit dhe gol dhe aty nuk e kuptuam, pastaj ishim komentatorë, ishim tifoz. Aty keni bërtitur po Flor, e kujtoj. Po. Aty ke bërtitur më shumë sa çdo herë tjetër, Flor, dhe ishe bashkë komentator. Se ti je komentator i ndeshjes, okay, edhe mund të bërtasësh, po bashkë komentator. Ishte edhe një gazetar aty afër që gërtiste më shumë, pastaj atë përmendim emrin. Okay, mos e themi emrin. Prodani, për ty si ka qenë sfida? Dua të flas pak për Armeni-Shqipëri momenti kualifikimit. Dhe a ndjen këtë lloj frymë edhe tani? Është kjo një ndeshje që e vendos sot? Armeni-Shqipëri, për fat të keq, unë nuk e kam ndjekur, unë kam qenë në një ndeshje tjetër të UEFA-s delegat. Ah, okay. Kam qenë në kontakt me stafin kryesor. Po e njoftuar për rezultatin. Po patjetër, jo, e kam ndjekur vazhdimisht rezultatin, super interesuar për gjitha rrethanat. Kam qenë në kontakt me stafin e federatës atje, nga ndeshja ime në ndeshjen e tjetër dhe ishte një moment ishte një moment shumë i veçantë kur ne u kualifikuam sepse unë isha në një ambient dy ekipesh të tjera me zyrtar të UEFA-s rreth e qark kur me thënë drejtën u ndjeva shumë mirë dhe shumë i lumtur, por shumë proud kur ju komunikova që Shqipëria u kualifikua. Rezultati 3-0 ishte bomb për gjithë, për ata u çuditën si ka mundsi. Më mirë ajo kombëtare e kualifikuar apo kjo sot? Unë besoj që kjo tash është e vështirë, janë shpesh gjërat prakrahasueshme, varen nga rrethanat, varen nga lojtarët, varen nga shumë gjëra. Po kjo Armando Sadiku, absolutisht kjo kombëtare Armando Sadiku është një legjendë tashmë, por nuk ka nevojë të ngeli atri, por unë besoj që kjo kombëtare ka shfaqur disa sinjale shumë pozitive. Për merit të trenerit, më në fund kemi një trener i cili na frymëzon, tek i cili shikojmë gjëra të mira, por të frenojmë, unë kam i çik kështu për skaramanci, frenojmë pak nga fjalët, nga lavdatat e shumta, sidomos në fillim, sepse për ters, mund të thjesht. Mos ta marrim si. Besoj, duke pasur një kombëtare që është kaq pranë kualifikimit, duke pasur në grup Poloninë dhe Çekin. Eksakt. Një kombëtare që ka një trener të ri, fillestar. Është i ri, është fillestar, po është duke bërë mirë, nuk ka bërë asnjë ndeshje miqësore, po me rezultate pozitive. Tani nuk është fillestar. Po, fillestar ku ndërimin e futbollit madh. Domethënë trajneri është ish zëvend trajner i Brazilit. Jo, falun e mora fillestar me Shqipërinë, ndjesa, që se ishte për Po zëvend trajner dhe trajner janë gjëra të ndryshme. Po jo tani se Brazili, shiko. Domethënë bëhet fjalë për miliona futbollistë. Po patjetër. Domethënë kur ai është zvon trajner i një prej ekipeve më të mira të botës gjithkohrave. Flori, ky ka qenë Brazili që ka nxjerr yjet më të mëdha të futbollit, domethënë është e vështirë të quhet trajner. Po më nuk e thash as me konotacion negativ as pozitiv. Bile është një lloj lëvdate, është një lloj fati i mirë që një trajner pa përvojë në krye të bankinës, të themi kështu, domethënë vjen dhe na jep sinjale shumë pozitive, është këto janë fjalë të mira. Po ky jo se pa përvojë mund të merret edhe si nënvlerësim. Ky lojtar, jo. Ky si lojtar ka luajtur në klube shumë të mëdha. Ky është ka luajtur ke Arsenali, ke City, ke Barcelona, ky është këto do të ishin lojtarë zakonshëm. Përshkrime të ndeshjes në ndeshjen e tij të parë.
Nëse jemi tek ndeshja e 5, mos gabon. Po, e 5 tash. Nëse jemi tek ndeshja e 5, besoj që edhe eksperjenca është fituar, edhe ndeshjet janë bër, ai është tashmë trajneri i ekipit kombëtar. Nëse do ishim në ndeshjen e parë ti, do të thonë mund të kishim dhe për fatin ton të mirë, e gjithë iniciativa dhe guximi i tij kanë arritur në hapin e pikët të cilat kemi. Pra duhet një guxim. Duhet një iniciativë këtij trajneri që të merrnim dhe rezultate pozitive që kemi marr. Flori e di më mirë, po unë duket që ky trajner një fenomenet përsosur ka aftësinë të njohë lojtarët, kuptoj lojtarët. Dhe për shembull mua më bëri jashtëzakonisht përshtypje do përdor një term ky zhvarrosi Hasanin, e gjeti diku, ishte diskutuar ndonjëherë për kombëtar, nuk e di a është provuar apo s'është provuar, por se unë Hasanin e kam parë tek Partizani dhe ja dia cilësit, kam folur edhe me teknikët e tij nga afër se për çka cilësisë kishte dhe vendimi po besoj me teknikët Skënder Gega ka pasur Hasanin. Dhe besoj, ka luajtur edhe përpara Skënderit Hasani, po me Hasan me Skënderin fitoi kampionatin. Dhe ishte ndër të themi kontributit kryesor në kampionatin që mori Partizani, por nuk na ka ndodhur shpesh që trajner të huaj na vin ti rrëmojnë në këtë mënyrë, ti gjejnë me aq guxim ta rikthejnë etj etj. Aq më tepër që jo statura, jo ku diun cilësitë tjera të karakteristika të tjera që zakonisht i bëjnë lojtarë të tillë që të ndërtojnë. Ideja që ka Silvinho, fort seriozisht, domethënë të jetojë në Tiranë, të jetë çdo ditë në federat në punë, të flas vazhdimisht me futbollistët, të kujdeset që ata dhe psikologjikisht të jenë të qetë, pse unë kam marrë informacione. Ka një detaj tjetër? Po. Do të vrap çdo mbazitë nga liçeni. Po vrap çdo mbazitë nga liçeni. Po të tregoj që e para e kam me shumë seriozitet këtë detyrë, këtë punë që kam marrë. Jo, këtu do të ndihet të kjo që thot Flori, është i lidhur edhe me njerëzit, edhe nuk flori referon të futbollistëve, po apo personave që punojnë në federatë. Është krejt normale ta shoh Silvinho të takoj Florin për ditë, por nuk është normale të shoh Silvinho tek liçeni që bën foto me tifozët dhe sillet si një më shumë. Ja u them nga përvoja direkte dhe shpresoj që të jetë guri mirë, që edhe Debiazi këtë punë bëri. Debiazi e filloi punën duke njohur shqiptarët, kush janë shqiptarët. Jo futbolli, përveç futbollit, kush janë shqiptarët, kush është mentaliteti shqiptar. Dhe kjo tregon profesionalizëm dhe kjo i dha rezultatet që i dim të gjithë. Shpresoj që edhe ky tjetër, unë nuk e kam kontaktuar ndonjëherë, nuk e kam parë ndonjëherë. E keni shqiptarizuar shumë Silvinion, Florse, na duhet dhe pak jo shqiptar. Ata në fakt, shikoj, ata në Pandar, se janë një treshe, ata janë dhe Zabaleta dhe Dorival, janë njerëz fantastik. Për sa i përket komunikimit, nuk ka ditë që mos në momentin që futen në korridorat e federatës mos takojnë, mos i japin dorën çdo personazhi që punon në FSHF, po kështu kur largohen, pra shumë të dashur, njerëz shumë të komunikueshëm, njerëz që janë përshtatur, po më thua. Plotësisht. Dhe kjo është në vazhdim e lojtarëve profesionist në botë. Detyrimisht që sjellja e tyre do jetë e tillë. Nuk është se ka pasur problematika, por shumë dhe Rea ka qenë një burr zotni që ka pasur po të njëjtën përshtatje me anëtarët e tjerë të atë të ambientit ku punonte. Po kështu i vetmi që bënte një farë diferencë ka qenë Panucci, i cili për shkak të karakterit të tij shumë problematik, i shikonte njerëzit me një dyshim, edhe le ta harrojmë atë. Okej, flasim sot për Panucci, ju lutem. Se me Panucci ishte vështirë të bëjë një intervistë, jo më të trenonte për ditë në fushën e lojës. Shumë pak sekonda do kemi një hapësirë publicitare, do kthehemi përsëri me Florian Rizën dhe me zotin Eduard Prodani për të folur për formacionin e mundshëm sot. Pas pak. Dhe në Shqipëri çeki që pritet sot në mbrëmje e ku gjithë do të kemi vëmendjen atje. Në fakt do doja së bashku me Florian Rizën dhe Eduard Prodanin të hidhim edhe një herë një sy listës së të grumbulluarve për të bërë një përmbledhje të asaj se çfarë mund të pritet të ndodhë në fakt sot me formacionin që do zgjidhë trajneri. Ka një formacion që po qarkullon në media nga mediat sportive lidhur me formacionin e mundshëm, po do të diskutojmë me Prodanin dhe Rizën pas pak. Atëherë portierë Etrit Berisha, Tomas Trakosha, Elhan Kastrati, mbrojtës Berat Gjimshiti, Ardian Ismaili, Arlinda Jeti, Ivan Balliu, Mario Mita, Elsejit Hysa, Enea Mihaj, Federik Veseli, Mesfushor, Ulber Ramadani, Klaus Gjasula, Kristian Aslani, Nedim Bajrami, Arbnor Muja, Kejdi Bare, Qazim Laci dhe Sulmues, Mirlin Daku, Sokol Cikaleshi, Armando Broja, Ernest Muqi, Myrto Uzuni dhe Jasir Asani. Janë këta dhe Taulan Seferin Djes. Janë këta të grumbulluar. Tani, shohim pak formacionin e mundshëm dhe do të diskutojmë me Florin dhe Prodanin. Atere, Berisha e mundshmi, gjithmonë se nuk është zyrtar, që ta sqarojmë her pas here për shikuesit. Berisha në port ose Strakosha është një mundësi, po do të thoni ju se si e mendoni, ose i marrim me radhë, në fakt bashkë me ju. Berisha apo Strakosha? Flori dhe pastaj Prodani, nga një koment për secilin. Lutem.
E rëndësishme është që trajneri të përcaktoj 15 lojtarët. Mos të fjalë të përgjithshëm. 15 lojtarët që kanë mbajtur ekipin kombëtar në të formën maksimale në këto ndeshje. Dhe nëse këta i ka të gjithë bashkë aty, nuk ka asnjë lloj rëndësie se cili prej tyre fillon ndeshjen e parë. Kemi shumë kohë për të diskutuar dhe duhet të sqarojmë plotësisht faktin që futbolli sot nuk luhet më me 11 lojtarë, por luhet me 15 të tillë. Pa. Dhe kjo mundësi i jepet gjithëve. Pra nuk ka më lojtarë formacioni, po ka lojtarë që fillojnë ndeshjen, lojtarë që zhvillojnë një pjesë kryesore të saj në del, lojtarë që po vin shumë gola nga stoli. Po nuk quhet stol pra. Sot nuk, po sepse nëse ke 5 ndrime nuk quhet stol. Nëse ti ndron mbi 7-6% të ekipit, sepse s'ke stol. Po jam dakord, jam dakord. Pra, kjo është alternativa, dhe çfarë lojtari si duhet në cilin moment decisiv të ndeshjes, për çfarë kërkohet. Pa. Pa rëndësishme është që të gjithë ata që luajnë nuk e kanë sot atë dëshirën e madhe që ta përfundojnë një ndeshje për 90 minutash. Ndeshja është shumë intensive, ndeshjet janë shumë fizike, shumë më tepër fizike, shumë më të shpejta. Dhe detyrimisht që mund të konsumohesh fizikisht shumë më herë se sa 90 minuta dhe për këtë arsye je ka lojtar alternativ. Di të them këtë që lojtarët që kanë në dispozicion trajneri janë gëzojnë formë të shkëlqyer, pra ata që ka sot në dispozicion, jo nga lista kryesore që lexua ti më parë, dhe secili prej tyre është një vlerë e jashtëzakonshme për të triumfuar në ndeshjen e sotme. Nuk ma the përgjigjen Flor, si falësh për përgjigjen. Nuk janë përgjigje. Unë jam trajner, nëse ti do ishe trajner. Unë jam to, disha trajner, nuk do isha këtu. Se ndesha me ekipin, por di them këtë që nëse kemi luajtur disa ndeshje me Berishën, i cili ka luajtur jashtëzakonisht mirë. Nëse disa ndeshje tjera e kemi luajtur me Strakoshin që ka luajtur ndoshta edhe më mirë, atëherë më thuaj ti mua se çfarë rëndësie ka për neve të dimë se cili prej tyre Berishën zgjedhën. Për se cili prej tyre të dy do të luajë. Sa thjesht kanë bën trajnera? Atere, po ti s'do vetë se po Leoni. S'do vetë pra se po desha unë. Leoni ta filloi ta filloi dhe unë me një ekspozë. E para, duke përdorur një metaforë, shtëpia është plot. Pra ka shumë lojtarë, të gjithë tek gjithë ata si sa Flori. Hallësh po më thua. Bravo. Ka vlera tek të gjithë ata, si kanë sjell kontribute, tek gjithë ata janë lojtarë me perspektivë. Pra s'ke ku të vësh gishtin dhe kjo është arritje shumë e madhe dhe Shqipëria sot ka këtë luks, e besoj që do ta ketë edhe për shumë vite të tjera, sepse po prodhon plot lojtarë diaspora. Tani, e para, e dyta, unë personalisht, pas dekadash tashmë që shoh futboll, kam hequr dorë nga analizat, duhet luaj ky lojtar apo duhet luaj lojtar. Edhe pas ndeshjes vjen pse? Pse? Po një minutë, do vim edhe aty, patjetër, po të bëjmë ekspozenie. Sepse e di trajneri, një lojtar mund të më pëlqejë mua më shumë se sa një tjetër, mund ta mendoj që jep kontribut më shumë se sa një tjetër, por ndërtimi i një skuadre dhe që çdo ndeshje nuk i ngjan një tjetër, njëherë që ne të bëjmë referenca me ndeshjet e kaluara. Pra çdo ndeshje është një histori mbete, është një filozofi mbete dhe këtë e di vetëm trajneri. Një trajner mund gaboj, natyrisht, por ama e di ai. Nëse ne fusim gishtat dhe fusim japim dhe bëjmë presione, gabimi pastaj bëhet shumë më i madh. Dhe bëri gjithë hyrje për Danë. E treta e po e shkurtoj hyrje. Do të ndryrim dhe tani do ndryrim se do të thotë emrin në portë. Kisha edhe një okay, dakor. Shiko. Në porta është bile ilustrimi më i mirë i kësaj që ne tashmë fal Zotit kemi shumë lojtarë. Të dy janë të barazvleshme. Nuk ka më mirë, ndoshta është pak dhimbje koke për një trajner, por ajo e lejon trajnerin që të bëjë zgjedhjen për atë që është më në formë. Ne nuk e dim kush nga ata ka gjendjen më të mirë. Dikush mund të ketë gjendje çik më të mirë, dikush gjendje më të keq. Ka një teori. Berisha ka më tepër përvojë se Strakosha, po dhe Strakosha është një portier i shkëlqyer. Ka dhe një teori që thotë. By the way, unë jam me Strakosha. Formacioni fitues, formacioni fitues nuk ndryshon. Domethënë, një teori thotë formacioni 1, një tjetër thotë që ky është shumë i mirë. Pastaj tjetri ka kaq minuta, domethënë, është shumë komplekse dhe nëse do donim që ti paraprinim këtë formacioni zyrtar, unë do thoja që një garanci absolute është që Gjimshiti do jetë formacion sepse është dhe kapiten. Domethënë është përzgjedhur ky. Lutem se Gjimshiti është futbollisti im i preferuar dhe do bëhet më hatër nga të gjithë këtu në emision të pakta. Do ta them se është preferuar Flor pastaj. Ta them se bëra me Strakosha. Po gjithmonë pastaj do më thosh. Do ta them pastaj. Jo, sa ta rrim të mbrojtja, do ta them këtu pra këtu live, sa ta rrim të mbrojtja. Ta them se jam me Strakosha, ata janë 50-50, po jam me Strakosha se bën barkim më dëgjon foto ku të mbyten pastaj. Ah, okay, po, e përshëndesim që është duke na ndjekur, se në një dy raste po ka qenë duke na ndjekur, kemi qenë duke folur për futboll. Pra, fakt u thash Berishën. Pra, e rëndësishme është që trajneri, nëse ka një mungesë. Pra mungesa është Ismaili. Do mundot ta zvendësoj me një lojtar me karakteristikat e tij.
Dhe duke ju përshtatur, jo, me që jemi këtu për tërë, a mund ta pyesim Florin se kush teknik ka qenë trajner? Kush është diferenca midis Strakoshës edhe ke trajnuar? Okej. Kush është diferenca midis Strakoshës edhe teknikisht edhe Berishës? Po nuk shikoni diferencën. Jo, në lojën me këmbë si ata nuk po flas për teknikalitetet në poraj. Në lojën me këmbë është pak më po gafa nuk është se nuk ka bër. Po çdo partie bën gafa. Edhe nuk jemi te momenti që të shprehim çfarë nuk na pëlqen. Gjërat vetëm gjërat negative që ka një lojtar që duhet në formacion me ekipin kontrar pas disa orësh. Nëse ne humbasim do vini të dy të themi të këqijat. Vazhdojmë. Okej, na ashtu po. Pra unë mendoj që formacioni fitues i ndeshjes së fundit është baza e formacionit, është baza, po s'ka qenë të kundërshtar. Unë nuk ka rëndësi pra. Tani e vetmja gjë që trajneri ngriti, unë besoj që do ta formoj formacionin e tij në bazë të luftës në ajër shumë të madhe që kanë çekët kundërshtarët. Besoj që kjo do të jetë. Do kalojmë tani te pjesa e dhe diçka tjetër, dhe diçka tjetër, ndoshta këtu fiton pak pikë. Ka një të vërtetë. Që të dy ekipet ndodhen në vendin e parë. Pavarësisht se ne jemi të parat me 2 pikë diferencë, ata kanë një ndeshje më pak. Pra, në varësi me ndeshjen e tyre, mos ishte e radhës, do të barazojmë, atëherë do shohim edhe diferencën midis vendit të parë dhe vendit tabelën, pastaj renditjen. Atëherë, jemi këtu në këtë moment, kur neve kemi mbaruar ndeshjet me Polonin. Nga cilat një kemi humbur, një kemi fituar, kemi ndarë pikët në mënyrë të barabartë, nuk ndikon asgjë midis nesh dhe Polonisë. Nëse do ndodhë një gjë dhe me Çekin, çdo gjë do të varet nga performanca jonë, nga ndeshja jonë me Moldavinë, sepse Moldavia është ekipi i cili mori rezultate pozitive ndaj dy kundërshtarëve tanë kryesorë. Dhe duhet mundur. Pra, neve jemi këtu për të kualifikuar. Kualifikimi kalon nga dy rezultate, qoftë nga fitore që është i padiskutueshëm, po qoftë dhe barazimi. Po edhe në këtë ndeshje dhe në ndeshjet e ardhshme. Po. Dhe i vetmi ka vetëm pyetje për ty. I vetmi argument këtu është që ai fiton Polonia me cilën ne nuk kemi ndeshje direkte më, tre ndeshjet e saj të mbetura. Se kjo është pyetja, se me 6 pikë shkon në 15. Pra cili është pozicioni jon në raport me një ekip me cilin nuk do luajmë më? Pra ti thua asgjë s'është mbyllur. Jam shumë e qartë për këtë pjesë. E kuptova. Po dua ta sjell vëmendje për. Po jo, bën shumë mirë. Jo, në fakt më pëlqeu edhe kjo e Polonisë, është shumë interesante, se ka 3 ndeshje, po me ne s'ka asnjë përballë, ne kemi mundësi të marrim pikë. Shanset tona janë më të mira. Për bërë analizën. Po do të dilja te kjo tema e shansave se doja të analizoj informacione prandaj po flasim për këtë temë. Unë ndeshja them vetëm të kur nëse do mbetet për pra asnjë ndeshje nuk i dihet. Sot po unë shpresoj që mendimin e Zotit sot fitojmë, por nëse do të na mbetet për Moldavia do të kam një parandim, do të psoj fatin e Armenisë në ndeshjen e fundit. Janë një skuadër që inferior. Shiko, unë kisha frikën e Polonisë në këtë grup. Polonia qelloi që nuk ishte në gjendjen e saj optimale. Me këto të tjerët, ne, edhe frikën e Polonisë, me thënë të drejtën, e kisha nga Lewandowski. Me këto të tjerët, ne jemi superior, si përbërje lojtarës. Pra është gjunaqët, ajo që duhet të thoja unë, edhe njërë, është që, ndoshta asë Çekia, nuk është në atë agresivitetin e madhë, atë dëshirën e madhë, për të ardhur këtu, për të luajtur një ndeshje finale, një super ndeshje. Kurse ne kemi momentalisht atë edhe euforin, momentin, dëshirën gjitha. Shiko, për të dy ekipet është ndeshje radhës, për këtë garantoj. Hysaj në krah, Nitaj në krah un tjetër. Po të dy lojtarët e krahut besoj që do të jenë në formacion. Na prodani këtu ndani të njëjtin mendim. Ajeti Gjimshiti. Po Gjimshitin thashë do të jetë kapiteni i ekipit, kështu që detyrimisht do jetë në formacion. Dhe tani mund dal te komenti që doja duaja për Gjimshitin, në fakt është për të vlerësuar që ka pasur mundësinë të luajë për një përfaqësuese tjetër, nuk u zgjodh, u mor domethënë deri në Austrinë, në mos gaboj, ka qenë grumbullimi ku u bë zgjedhja finale e Debiazit për ta kthyer në shtëpi pastaj me 3 futbollistët që nuk udhëtuan me skuadrën dhe nuk u morën në European, pra ishte tek 27-ja, në mos gaboj, po pastaj nuk hyri në 24-shën që udhëtuan në Francë dhe prap vazhdoi me kombëtaren dhe prap i pranoi ftesat që ka marrë të gjitha dhe sot vjen në një ditë ku ka mundësinë të kualifikohet edhe një herë tjetër në European, që është shumë e vështirë për një kombëtar të vogël se Shqipëria të ketë kaq shumë mundësi për të shkuar në European. Po jo, tani letimi atë që është. Gjimshiti ka pasur shumë fat, ë? Shqipëria nuk është kombëtare e vogël. Atëherë, Shqipëria nuk ka qenë më para. Pa frikë rendit mesëm, po ka ndryshuar gjërat. Ka ndryshuar skemat, dhe ai e ka fatin dhe mundësinë
që të ketë një tjetër shans për të qenë pjesë europiane. Duket sikur e ka merituar dhe herën e parë e humbi. Po, a mundsoj diçka? Sot vjen si kapiten dhe ka mundësinë që si kapiten të kualifikojë Shqipërinë edhe një herë në europian. Eksakt, eksakt. Pas një periudhe të shkëlqyer qoftë me ekipin kombëtar të Shqipërisë në vitet e shkuara, po qoftë dhe me ekipin e tij në Champions League apo në Kupën e Evropës me Atalantën. Si nuk, domethënë është një futbollist që përveç se e vlerësoj shumë për çfarë ka bërë, ju e analizoni më mirë në fushë. Në sfidën e parë që Shqipëria ka pasur, ti Flor ke qenë në Lyon, është luajtur sfida mes Zvicrës dhe Shqipërisë në Europian. Gjimshiti ka qenë në studio televizive për të analizuar ndeshjen përpara sfidës në Mosgaboj dhe sfidën e ka ndjekur në Supersport. Si nuk bëri një koment negativ për Debjazin, për Federatën, për një nga futbolistët, me thënë një sjellje dhe nuk ka njerëz që ta meritoj, besoj unë personel që e kam parë me sytë mik të që po them, njerëz më shumë shiritin e kapitenit se sa Berat Gjimshiti. Dhe më bëhet shumë qefi që po vlerësohet edhe po shkon atje ku i takon shiritin. Gjitha kjo thotë pozitiv. Me tre, është profesionist, ka formim, është pro-shqiptar. Shumë pro-shqiptar, në fakt, shumë. Okej, kalojmë tek formacioni, tek pjesa tjetër, se besoj tek mbrojtja ishin dakord të gjithë edhe me emrat edhe me mundësit. Po, të ndërpres pak, kërkoj falje të përmend prapë edhe një Asane. Dini që Asane gjatë gjithë sa kohë që së shtiri kombëtar, është kërkuar disa herë nga kombëtarët e Maqedonisë dhe nuk ka shkuar? Por ishte kombëtarin e Shqipërisë. Do shkoj tek Aslani. Janë shumë i pozitiv që duhen promovuar. Ramadani, Aslani. Edhe kjo dyshe, besoj që është, dhe më dhënë, dyshja e formacionit bazë, për shkak se Ramadani ka kaluar një formë shumë të mirë dhe ato elemente tyre fizik vetëm sashtohen për të dy, pra se cili rrit nga ndeshe potencialin ti fizik. Tani, këtë që në formacioni që t'jemi të qartë, për para dy ditë është i mundshmi, se dalim tek Bajrami, që nuk është dhe do më thoni ju se me kë mund zëvëndsohet. Asani Seferi nga krahët këtu, e shinit mundshëm? Ideja juaj personale, gjithmonë, nuk po themi tani për të bërë trajnerin. Pra, ekipi ka një skem loje. Nga mënyra se si ke rreshtuar atje, këtu dy krahët janë të pazvendësueshëm. Do më thënë, se cili për tyre do luaj në krahun në cilin është vendosur gjithë ndeshja. Asani është pa mundur që të zvendësohet. Lojtari që ka luar në gjithë ndeshjet, ka luar shumë mirë, ka shënuar. Tani, ky lojtar është nuk del dot nga formacioni. Nuk e di më kuptoa. Ndërsa 60 minuta. Aq e ka. 60 minuta. Po nuk ka rëndësi, po ka qenë domethënë ka hyrë, ka luajtur, ka bërë ato kilometrat e tij. Ka bërë gjëmën një dy herë. Ka shënuar ato gota nga ata. E përdor me efektivitet maksimal. Pra ashtu më pas nuk se Seferi ka qenë dhe në formacion dhe alternativ. Pra ka qenë zëvendësuesi në një ndeshje ka qenë shumë mirë, një ndeshje pak më mirë dhe qendra e sulmit Cikalleshi, i cili ka qenë dhe ky lojtari kryesor. Këtu më qëndroni tani, te Cikalleshi, sulmuesi kryesor, ku po themi, unë e di që ne kemi element, po shumica varet shpresa. Po pra, Cikalleshi kemi lojtar tjetër tash, që ta lezosh nga distancë. Nëse Cikalleshi pun tash të përdos. A para Cikalleshit ka lojtar tjetër? Më çkuptim. Ka pra është një lojtar në formacion. Jo, Cikalleshi thot. Asani, Bajrami, Seferi, Cikalleshi është i parë. Po pra, Bajrami s'është tani. Tani më thoni kush mund ta zëvendësoj këtë personin që i shërben Cikalleshit? Po jo, aty shiko, aty ka disa zgjedhje trajneri, dhe besoj që ndoshta edhe brenda formacionit mund të ketë lëvizje nga një pozicion tjetër, por edhe lojtarë jashtë. Ah, okay, pra mund mos jetë kjo skema po thua dhe mund mos jetë. Shiko, jo rastësisht formacioni. Aty janë gjithë aty është bare sepse nga formacioni kundërshtari kupton mënyrën se si do luash mjetet dhe kundërmjetet e tua, kështu që formacioni është dhe surprizë. Cikalleshi në sulm, Prodani? Un jam nostalgjik për Cikalleshin. Nëse Cikalleshi është në gjendje të mirë, është ende i pa zëvendësueshëm. Po nuk e di çfarë gjendje ka, me thënë drejtën, nuk e di. Pra edhe një herë që të kthehem trajner, ai kërkoi që të rris 7 lartësinë e lojtar e ekipit ton për të qenë sa më pranë 7 lartësisë që ka kundërshtari, sepse ndoshta zgjidhet alternativën që ata janë 7 lartë e kemi të humbur lojën lart të luajmë poshtë. Po jam dakord, por problemi i futbollit është këtu që nëse ti me lojën nga poshtë duhet shkosh deri brenda zonës së rrepsisë me pasime dhe penetrime, ose djuash. Në lojën nga ajri mund ta gjuash topin rreth 30 metra nga porta
Ciao. E kundërshtar të thjesh për 3 sekonda, për 3 sekonda brenda zonës i rrezikshëm me kokë. Pra, çeket. Kjo është puna se çeket kanë një traditë shumë të me sa kombaj mendon gjithmonë kanë pasur luftë të jashtëzakonshme në ajë lojtar shumë gjatë, qoftë mban mend kanë pasur një kolere ca lojtarë të jashtëzakonshëm. Jemi këtu te niveli që është luajtur ndeshja e parë dhe më mirë se analiza e ndeshjes parë për të dy ekipet nuk mund të ketë. Pra janë studiuar të gjithë pozicionet, të gjithë lojtarët, të gjithë ditë se me këtë luajnë si të luajnë. Kështu që në këtë aspekt unë besoj që vlerën maksimale e marrin edhe një herë ato që mbesin për të bërë pas 45 minutave. Pra si do sillesh në raport me rezultatin e ndeshjes pas minutës 45. Mos harroni që edhe çekët mund bëjnë surprizë. Nëse do të pyesë edhe për këtë formacion, pa? Që edhe ky është shumë i rëndësishëm, se shikojnë që formacionin bazë ke të rëndësishëm, do ta përkufizosh. Ta përcaktosh qartë që ky është formacioni. Ndërkohë formacioni është i lëvizshëm, nuk është statik, është mobil. Pra njëherë do luajnë disa, njëherë do luajnë disa tjerë. Për çdo moment që bëhet një zvendësim, ne krijojmë një formacion të ri në ekip. Dhe sidomos pas pjesës së parë të ndeshjes në pushim, jepen direktiva të tjera për tradicionalitet alternativat, pra unë kuptova këtë pjesë. Këtë duhet. Kam shumë qartë, që ka shumë alternativa dhe mundësi për të zgjedhur. Dhe alternativa jo për shkak se për sa i përket emrave, por dhe për mënyrën e lojës. Pra secili prej lojtarëve mund të përshtatet në 2-3 pozicione. Të cilët mund përkthehen në rreshtime skema të ndryshme. Kjo është pyetja që kam pra, më, po përfundoj. Pra do të thoja që edhe një herë ne kemi lojtar cilësor, ne kemi lojtar me minutazh fantastik në këmbët e tyre gjatë ndeshjeve me ekipet e tyre respektive. Kjo është arritje e madhe. Dhe ndryshim kemi shumë i madh me të kaluar. Dhe kemi më shumë se sa 15 lojtarë që pretendova unë që quhet përballimi i ndeshjeve futbolli për 100 e ca minuta që shkon sot, sepse jemi mësuar me ndeshjen 90 minuta, ky koncept ka ikur, nuk ekziston më. Ndeshjet janë rreth 100 minuta. Po, nuk kam parë më ndeshjet mbaroj pa 100 minuta. Dhe rreth 100 minuta ndeshje duhet përballon nga një numër më madh. Tani kjo është një nga pyetjet që un kur më ka ndodhur të jem në pozicionin tuaj, pra e ftuar për të folur për futboll, e kam pasur shumë natë, po fatmirësisht tani jam në rol tjetër dhe po ju pyet sa del ndeshja sot. Pra Dani, ty do ta lë vështirësinë të parit se Florin. Po do ankohen pasaj për ty në qofë se na del ters. Unë jam për një 2-0. Ke qënë në më përpara ters apo jo? Po varet. Ok, zbesoj të jeshtë, nuk e besoj sot. Unë jam për një 2-0 për neve, po. 2-0 Shqipëria, Zotin e përfumbar. Unë jam me kualifikimin, por gjithësi le të them që edhe unë e mendoj të ngush rezultat 1-0, por kualifikimi është që më... Mendoj që nuk pësojmë, të dy mendoj që nuk pësojmë, se kem për i përshtypje, 2-0, 1-0. Pra, edhe një që ndeshja ka episode dhe nga episodet mund të kthehet e gjithë mënyra e lojës për të dy për secilin. Jo, kujtë ndeshja e Polonisë, çfarë ndryshimi mori në 5 minuta. Për secilin prej ekipeve. Këto janë ndeshmërira, nuk kanë analizë, nuk bëndo. 2-0-1-0 jemi. Po, nuk shof një kundërshtar që tjetë aq agresiv për të ardhur për të kërkuar fitore, në kohë që edhe ai, sipas logjikës normale të funksionimit të një trajneri, presidenti, ekipi, lojtarës, do kërkoj kualifikimin, jo fitore në Tiranë në çdo kusht, ja. Se fitore në Tiranë në çdo kusht në dhatë që ti Flore takon Silvinho për ditë, dhe i lërë Silvinho të festaj? Edhe me gjë që ti themë është ne kemi një ndeshje, dhe si thuash në aspektin e argjimit të gjithë energjive që duhem për të përballuar një ndeshje futbollit, e cila nuk shoqërohet me një ndeshje tjetër pas disa ditëve, ky është një avantazh që kemi ne. Për të gjitha rrethanat ata do të luajnë sot për barazim. Për të gjitha, sepse ne jemi në flak. Ne jemi si i thon në fire. Ne jemi në moment shumë të mirë, e thon. Dhe ata e dinë këtë. Dhe është nuk është e vështirë të përballesh me ne aq më tepër në stadiumin ton në kushtet e një entuziazmi shumë të madh, janë gjithë faktor të frikshëm për ata ose që duhet i ruajnë. Dhe unë mendoj që ata do luajnë për barazim, por ndjeshmëria është që ne fitojmë sot. Është duke qenë se takon gjithmonë Silvinjo çdo ditë në punë dhe kam përshtypjen e ja di pak edhe mentalitetin më shumë se ne të tjerët në Tryez. Do i lindet festonin në rast se do kualifikoheshin sot? Patjetër. Po. Patjetër. Është open minded. Po, pa, brazilian. Është brazilian. Ka brazilian që feston. Brazilian, po. Tani Flori di që unë do t'rregoj edhe vendin ku do festojnë. Po më vasit fitëm deshë. Po pësit do më të regoshe. Po të adish? Po deshë të vishtë festoshtë, i falim derit shumë, pro Dani. Po ma sa Flori do të athem vëndin. Falim derit, Flori, anë që ishëm e mua. Shumë shkurt një apësirë publicitare, këtë i për sëri bashkë.